Me grumbullime të mëdha të qytetarëve dhe pa respektim të masave kundër COVID-19, partitë politike në Kosovë po përmbyllin fushatën për zgjedhjet e parakoshme parlamentare të së dielës. Vëzhguesit i kanë kritikuar partitë për standarde të dyfishta në zbatimin e masave kundër koronavirusit, ndërsa kanë shprehur shqetësimin për mundësinë e rritjes së numrit të infektuarve pas zgjedhjeve. Sipas vendimit të fundit të qeverisë së Kosovës për masat kundër COVID-19, nuk lejohen grumbullime të më shumë se 50 personave në mjedise të mbyllura, ndërsa në hapësira publike jo më shumë se 80 persona. Autoritetet thanë sot se po bëjnë përgatitjet e fundit për të siguruar një proces të qetë e të lirë të zgjedhjeve. Kryetarja e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, Valdeti Daka, tha se tashmë ky komision është i gatshëm për ditën e zgjedhjeve, ndërsa u bëri thirrje pjesëmarrësve që t'i përmbahen ligjeve të vendit dhe të mos keqpërdorin procesin zgjedhor. Dhe të kontribuojnë që edhe një herë të dëshmojmë se si shtet i ri jemi të aftë që të organizojmë zgjedhje të lira, demokratike dhe të pranueshme për të gjithë nga ata të cilët janë pjesë e procesit zgjedhor dhe të cilët janë në garë. 88 prokurorë të Kosovës do të jenë të përfshirë në ditën e zgjedhjeve të parakoshme parlamentare të 14 shkurtit për të siguruar mbarvajtjen e procesit të votimeve. Jemi gardjen të mbrojtjes së votës së lirë të sovranit të Republikës së Kosovës, duke mos kursyer askënd që të prish këtë proces zgjedhor, me qëllimin e vetëm që Kosova, si edhe në vite tjera, të jetë shtet demokratik, me zgjedhje të lira dhe me zgjedhje fair. Zgjedhjet e 14 shkurtit, përveç formimit të qeverisë, duhet të krijojë mundësinë për zgjedhjen e presidentit të ri të vendit, një proces që kërkon mbështetjen e 2/3 të parlamentit 120 vendesh të Kosovës. Për këtë post kandidaturën e kanë shpallur Vjosa Asmani, që është në koalicion me Lëvizjen Vetëvendosje, dhe Ramush Haradina, i kryetari i Aleancës për Armërinë e Kosovës. Vëzhguesit thonë se zgjedhja presidentit të ri do të jetë e vështirë për shkak të numrave të kërkuar, ndërsa e shohin partinë Ramush Haradinaj si qeles për këtë sfidë, dhe për këtë arsye partia e tij nuk ka fare kandidat për postin e kryeministrit. 28 subjekte politike, nga të cilat 21 parti, 2 koalicione dhe 5 nisma qytetare, do të konkurrojnë për parlamentin 120 vendesh të Kosovës, ndërsa afër 1.800.000 votues kanë të drejtë vote. Për Zërin e Amerikës, Leonard Shehu, Prishtinë.